الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاة وتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله واصحابه أجمعين. Me falenderojmë shumë të madhin Zot, me falenderimet më të përzemërta, më të mira, edhe më të begata që i takojnë ati. Përshëndetje mbi pejgamberin Muhammed a.s., mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi gjithë njerëzit e mirë, që ndjekin rrugën e pastër islame deri në ditën kur do dalim gjithë së bashku përpara të madhit Zot. Është një histori në Kur'an, në surën Bekare. Surja Bekare është surja e dytë e Kur'anit famlart. Pra është suretul Fatiha, surja e parë, edhe mbas asaj vjen surja Bekare, surja më e gjatë e Kur'anit. 286 ajete. I madhi Zot tregon një histori shumë të veçantë, shumë interesante, por që në qoftë se nuk do t'i shikojmë tefsiret, edhe komentet, edhe sqarimet që ka, vetëm drejt për drejt nga jetet, nuk është se kuptojmë shumë prej saj. Për shembull, por kujto thot, Allahu thot në Kur'an, por kujto Muhammed, ajeti 67 i surës Bekare. Por kujto kur Zoti yt i tha Musait a.s., pra Musait ben Israilve, se Allahu madhnushëm ju urdhëron juve ta therrni një lop. Ta therrni një lop. Edhe populli i thojnë, ato një pjesë atyre, një pjesë ben Israilve i thojnë, na urdhron Zoti të therrim një lop, atëherë mos po tallesh o pejgamberi Zotit me ne, ja çka kuptimi ka. Dhe Musa, si çdo pejgamber tjetër që e ka pas frikë shumë të madhin Zot, kur i thojnë i pjesë e poblit vet apo tallesh me këtë urdhër që po na thu prej Allahut të mëdhenshëm, ti thoj që pejgamberve po tallesh me çështjet e urdhrave të Zotit ishte hasha lillah, është gjë shumë e rëndë. Për këtë arsye, Musa i thotë e'udhu billah, kërkoj mbrojtje të madhe këtë Zoti, që unë bëhem për ignorantëve dhe talle me çështjet e Zotit gjithësisë. Pra ishte çështje rëndë shumë, ti thush pejgamberit që apo tallesh ti me ne, kur thotë Zoti ka urdhru një vepër. Tani, po ta lexosh kështu, duhet pa tjetër të shikosh komentet, sqarimet që ka. Në lidhje me therjen e kësaj lope ka dy ngjarje të mëdha. Ngjarja e parë, vires të dy ngjarjet kanë të bëjnë me dy djemtëri. Njëri prej tyre ishte lakmitar i madh për dynja. E do të lekun pa fund. E do të këtë dynja pa fund. Dhe kishte për borxh për të përfituar gjërat e kësaj bote të bënd të çdo gjë. Dhe i kështë vendosë syrin një vajze për ta marrë për nuse, po jo se donte atë, po donte parat e babës vetë. Baba i kësaj vajze ishte shumë i pasur. Dhe ky me mashtrime, me lajka, e bëri vajzën për vete. Po baba ishte me eksperiencë shumë, ishte i mençur. Dhe kur shkoj t'i kërkoj dorën, a i tha jo. Ky mendoj, po të martohem me vajzën, legat që ka baba dhe ngelin vajzës, ngelin mua. Djali i ri, po shejtan. Kur nuk ja arriti qëllimit, bo një planin bë. Kush ishte? Mendoj, të realizoj një plan që ta vrasi babën, e të martohet me të bijen, e të përfitoj lekët. Musa a.s. në këtë kohë ishte pejgamber ke ben Israilët. Ky djalë i ri e krijon planin, e krijon strategjin, dhe i natë e vonë, se mbasi baba i tha që unë staja vajzën, a i nuk e dha vetën. Po vazhdon të prapu afronte dhe rinte si njëri besnik. Që që Zotin arrujt.
Ai mund që mund tjeti afer dhe të duket besnik, mund tjetë prathar. Dhe ai që është I largët. Edhe ti mund të paraqykosh, mund tjetë në regull. Prandaj, çdo musliman dhe muslimane, çdo besimtar dhe besimtare lutet ke Allahu madhnushëm na ruaj. Se vetëm ai di gjitha. Kjo histori që po përmendim është makro e madhe e kuptimit të Zotit gjithësisë për çështjen. Pra po ta kapësh ngushtë, vetëm kaq sa thashur në këtë ajet, nuk kupton shumë. Kurse kur zjerohesh në komente të fsiret e Kuranit famlar, ti kupton që çdo gjë është në skanerin e madh të Zotit gjithësisë. Në teleskopin e tij universal. Nuk shpëton gjë. Çdo ngjarje, çdo ndodhi, çdo situatë është brenda kaderit të madhit të Zotit. Dhe ky një natë vonë shkon ke babai I vajzës, filloi ta mashtroi dhe I thotë kanë ardhur disa biznesmen, disa tregtar shumë të fuqishëm fshatin tjetër. Qofse ke mundësi I thotë ti takojmë edhe të bëjmë biznes dhe tregti me ato, ti kuptohet fitosh shumë, po edhe unë ndoshta bëjmë pjesë. Ky lani ishte për ta vrarë. Dhe ai, duke qenë se e kishte punën e tillë, natën vonë me djalin e ri shkojnë për fshatin tjetër. Në periferitë atij fshati, e kishte menduar mirë strategjinë këtu që të ishte edhe larg, mos u dishonte fare as për këtë as për njërin atë fshat. Në periferinë e fshatit para se me një fshatin tjetër ai e godet nga mbrapa dhe e vret. Pra mirë që bëri I krim, por edhe ja la, si me thonë fajin, fshatit tjetër. Ky njeri që u vra ishte me pozit, me pasuri, me fist madhë, dhe ishte bela e madhe vrasja e ti. Tani, në gjesë kure gjenë atë të vrarë, një nga njerëzit që shante më shumë dhe që ankoj më shumë ishte kjo që e kështë vratë, djaliri. Se tani kjo vazhdote strategjin shejtaneske që të bonë të sikur ishte prek më shumë se tjerët që të marton të me vajzën e këtijet përfiton të pasurin. Pra këto quen robrit e lekut. E kanë bo zot pasurin, pushtetin, pozitën e gjëra që ne I shojmë për ditë se njeriu po I soj është. Sot është shtunë jetën e njeriu të celularit, për nuk ndryshon njeriu. Pra mund t'jetë shtu zhvillimi dhe teknologjia, po njeriu po I soj është. Edhe kriot një bela aty. Një problemi madh. Njerëzit e këti që ishin vrarë, akuzonin ato të fshatit atje që e kanë vrarë, edhe shkoj situata shumë e rëndë. Njerëzit e mençur, pra më diturit e atyre fshatrave, thanë, apo keni ju debat, dhe debati po kalon në luft, dhe lufta sjell të vdekur tjerë, kur mi disnesh pra në qytet, atje në kryeqytet, është pejgamberi I madh I Allahut Musa a.s., e pejgamber një nga 15 që përshkruan Kurani I famlart. Dhe shkojnë edhe e takojnë Musan, njerëzit më me autoritet, dhe I thojnë, o pejgamberi Zotit, është vrarë një person me autoritet madhë, është vrarë në një vend tjetër dhe ato të ati fshati akuzohen, çështja është kritike, a mund në gjesh zgjidhje? I tha Musaj a.s., pyti për shenja, s'kishte shenja. Shenja që mund të filloje të kuptoje kush e ka bërë. I than ato, atë të kërkojmë diçka. Ti flet me Allahun e madhnushëm. Në Kur'an është vërtetuar që I vetmi pejgamber që ka folë me Zotin e gjithësisë është Musaj a.s. me tekst të qartë kuranor, wa kellem Allahu, Musa të klima. Zoti I foli Musas me të folur drejt për drejt, las kujt tjetër përveç ati. Pejgamberi ton vetëm natën e miraxhit. Me Musën fliste në vazhdimësi. Tha, a e pyt ti Zotin tënd kush është vrasti? A I thu ti Zotit na e sjaroj dhe na e shpjegoj kush është vrasti? Kjo, në komentet e thellat Kuranit famlart, jep një shej si kur ato një pjesë e Beni Israelve dyshonin dhe si kur po e venin sprov Musajn a.s. A është pejgamber, apo sështë? Dhe Musa a.s. flet me Allahun Xhellal Xhelal, wa të qaddeset esma'u. A I cili je pjetë dhe je vdekja, a I cili lartëson dhe ullë, a I cili ngren dhe poshtron, a I cili ka funizim e ndorë pasuron varfrona dhe që donë. Së ndjoj si madhë supremi këti universi, kryu si gjithësis. Zoti I gjithësis I përgjigjet duke I thonë, thuaj atyre njerëzve që të therin një lopë.
Zoti sot aktualisht I ka kriju nga të vdekur, s'kemi qenë fare, 7 miliard nga barqet e nënave tyre. I tha Musaj a.s. Po si t'ja them për çfarë, sepse tha, ajo do të bëhet sebeb, kur ajo të theret dhe të preket I vdekuri, do ngjalli dhe do të tregojë atë që ka vrah. Kështu thot Kurani, famlart. Tani, ishte këtë djalë I ri që vrahu, tani dalim pse hyri në këte kader të Zotit Lopa. Sepse, subhanallahu al-adhim, puna e lidhjes me Zotin e gjithësis, tregohet tani për një baba, I cili I erdhi koha me vdek. E niu dhe I than mjekët që do vdesësh. Ai e kishte djalin akoma para moshës madhore, ishte duke hyn moshën madhore, po akoma nuk ishte I Zoti që ta përballonte jetën. Dhe kishte vetëm atë djalë edhe bashortën e vet. Besimtar goxha I mirë. Dhe lezër edhe motra të nderuara, ju begatoft I madh I Zot. Ti që je në xhami, të ndriçofsh sëndosi gjithësisë, e ti që na dëgjon nëpërmjet rrjeteve sociale. Qëllimi e çdo muslimani dhe I muslimane. Qëllimi I çdo besimtari dhe I besimtarje, s'ka qëllim më të madh se sa ai dhe është I vetmi qëllim, është që të lidhet me Zotin e gjithësisë, ta adhuroj edhe ta doj atë. Tjerat janë gjitha mashtrime. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul gurur. Çështja e kësaj bote, vetë ai që e krijoi këtë botë ka thënë, çështja e kësaj bote, nëse s'është me Zotin, është mashtrim. E ky njëri I devotshëm, në qastin që po vdiste, tha I madhi, Zot, bashortja ime nuk mund të bëhet sebeb për riskun e familjes, pra për të bëhë punët e vështira. Djali po hynë moshën madhore. Risku jonë I familjes tonë ka qenë kjo lopë, ty ta leja manet. Ka që ka thonë? Ty ta leja manet dhe sa të rritet djali. Edhe e thiri djalin dhe I la vetëm I amanet. Ishte I vogël, sa po kalon dhe në moshën madhore? Tha, birë, baba I jotë po u thonë për në botën tjetër. Amanet ke, më thuj babi, tha, fëmia, amanet e ke, më thuj, tha, babë, tha, respektojë nënën shumë, si shka urdru I madhi Zotë. Qikoje jetën me sundusin suprem, ta keshat e qëllimin kërësor tjetës tënde. Dhe gjitha gjërat e tjera të jenë mjet I vetmi tjetë ai qëllim. Qofse don vetën tënde, vetja jote mirësohet vetëm kur jenë rrugë madhit Zot. Birdha një amanet ke pri babës, që po uston edhe po ikën botën tjetër. Tha nënën respektojë shumë. Dhe mbasi u rrit fëmia, risku I vetëm mbeti kjo lopë me cilën ato ushqeshin dhe jetonin. Kjo lopë kishte disa veçanti që I përmend Zotin Kur'an. Kishte disa veçanti. Dhe kishte njerëz që I thëshin djalit, kishin nevojë, ato nuk kishin, ata kishin vetëm si risk. Shkonin dhe e pëlqenin dhe I thonin, ta blem, edhe me çmim nga jerë të arsyshëm, të mirë. Dhe ai fëmia ju kujtohte që I ka thonë baba, bir, respektoje nënën për çdo gjë. Dhe ai edhe nëse I pëlqejte kur u rrit, që u bë hyrin moshën madhore, edhe kur I pëlqejte që mund ta shiste, sepse I pëlqejte çmimi dhe me atë lek mund bënte diçka më shumë, ai thoshte nuk t'ia përgjigje. I thoshte ai që do të më ia blej pse derisa të pyes nënën. Edhe tregtarët I thoshin, "Leje nënën tani po do ma shisësh apo jo?" Jo, tha, "Nënën se lejun." Sa të rinj ka sot që e lën nënën e babën? Se para se me lonë nënën e babën, kanë lonë madhin Zotë. A I cili njef Zotë, njef nënën e babë. Sepse është I bashkëngjitur, besimi, ke Zotë me nënën dhe babën. Wa qadara buken la ta budu ila jahu, wa bir validejni ihsana. Tha, caktoj Zotit a dhurohet a I, supremi, kryusi, gjithësis, një dhe një vetëm, dhe automatikisht të respektus dhe I prindere. Dhe ato I dhëshin, leje tani nënën. Po a do e vazhdosh biznesi, I thosha I papit nënën jo. Shkon të e pise nënën, I thot ajo, jo birë, se këte në e kalon amanet, bashorti dhe baba jot. Tani, si do të lidhim ne me këte që po vlasim, I madhi Zot, I qofshim ati I falë. Nga që e kishtelon amanet, një njëri I devotëshëm këte lopë,
kjo gëzoti kishte peshë specifike. Kur erdi puna që popli i Ben Israilve dhe këto të këti fshati që ishin njerëz me shumë pasuri, nuk ju numron të pasuria, sepse vetë atë që vrani ishte shumë i pasur, i madhi zot në makron e madhe, në teleskopin e madhë të shikimit ti, të gjykimit ti, të kaderit ti, të kuptimeve ti, diturisë ti të pafundme, mendoj për jetimin. Dhe kur i tha, në qofë se do një zgjidhje, kush është vrasi? Vrasi vjen vetëm në përmjet therjes saj Lope, mendoj për jetimin që këto të shkojshin të ableshin shtrejt Lopën atje. Kjo është, po ta lexosh, vetëm këtë ajet, ja që a thot këtë ajet? Tani, ato që ishin që fillim, ajeti dhe kuptimi dhe tefsiri Kurani famlar, thot, kur i tha Musa popullit ti, duhet ta therrni një lop. Ato thana, po talep me ne o pejgamberi Zotit, pra ne po të themi kush është vrasi ti thu duhet therr lopa. S'kan lidhje në pamje të parë me njëra tjetrën. Dhe Musa alayhis salam u frikësu shumë, sepse nuk mundet dot një pejgamber i madh tallet me çështjet e Zotit, tha, "E'udhu billahi an akuna min al-jahilin." Tha, "Zoti më ruaj të jem unë nga ignorantët që tallen me çështjet e Zotit." Ka që tallen sot me çështjet e Zotit. Unë ju e keni parë, nuk them asnjëherë si fjalë, Zoti udhzoft. Ka njerëz që tallen me çështjet e Zotit. Zoti udhzoft. Po është gjinaf i madh shumë. Gjinaf shumë i madh. Zoti udhzoft, se ne i duam mirën çdo kujt. Por me u tallë me çështjet e Zotit është gjinaf shumë i madh. Dhe Musa tha, kërkoj mbrojtje për Zotit, jemi unë nga ignorantët që tallen me çështjet e Zotit, jemi unë nga të paditurit. Pra nga ky ajet nuk kuptojmë. Por kur e shpjegojmë që ishin 2-3, njëri vrasës dhe tjetri i devotshëm, fillon dhe panorama i historisë së surës Bekare në këtë situatë, na hidhin 6-7 mbrapa, merr formë. Tani Beni Israilët, kur i tha Musa që vetëm qofse theret kjo lop, vjen çështja e të ngjallurit dhe ai do të tregoj kush është vrasi, e pyesin dhe Zoti tregon që i jep shenjë Musa alayhis salam për këtë lop që kishte lënë amanet ai që po vdiste. Dhe shkojnë dhe e gjenë djalin e devotshëm, jetim, po që tashmë ishte rritur, dhe lopa e cila ishte amanet e babës vetë që kishte qenë devotshëm. Atë risk kishin ato. Dhe ai atë la amanet. Po tha, o Zot, ta kam lënë. La ilahe illallah. E kam edhe në hutbe, e kam një me alon Zotit gjora amanet, është peshëron shumë. Dhe ky, e ti mund t'ja lesh dhe njerëz dhe amanetet, po njerëzit edhe me qenë të mirë, e kanë mundësinë e kufizuar. Me alon, la ilahe illallah, me alon Zotit amanet gjonat, është se Zotit ka mundësi për shdo gjonë, nuk thumë asjera amaneti. Jo pa qëllim, nuk thiri as bashorten, as na i fis që ka pas, ta i madhi Zot, ty të kam lonë. Dhe i shkojnë këto me nëzitim për t'i blerë lopën, dhe i dhanë shmim të mirë. E ky nuk pranoj, se e dite që përgjigja nanës ishte, mos e shit. Deri sa, lezër motrat ndëruara, ju begatoft i madhi Zot. Deri sa, ja qunë një shmim të jash zakonqëm. Se ato e donin pa tjetër me zgjidhë çështjen, sepse lufta atje ishte gati të filloj. Tërsa ja qunë aty ku ky sa prap, po shkoj po pysë nanën. Se ja ngretën çmimin jash zakonisht shumë. Pra, aje ishte një kafsh. Kafshës kanë as gjykim, as ka zbrit Kur'an për kafshët, as do kënë ditë gjykimi, janë thjesht krijuar për shërbim njeriut, por ato morin famë kur i madhi Zot lejet kujdestari asaj. Se këtu e mori, se ajo ishte i lopë si gjithë lopët e tjera, që therën dhe ne furnizojmë me mishin e saj, apo me qumshin e saj. Ato janë nështrume për ne. Dhe shkoj ke nana. A donë ladhe motër të bega toft i madhi Zot, a donë gjenet, e ke nana ke babaj. Mos shko largë shumë. Kush e ka nanën, babajn, ose njërin për tyre gjallë, ka gjenetin. Sot ne shikojmë gjëra çuditshme, që mos themi më nënë e babë, po të themi ku diun, të gjërat moderne që po vinë, po këto janë të përkohshme.
të janë si shkuma deti që do kalojnë, kurse ajo tradicionalja, do ngeli, deri në kiamet, nëna e baba mbetet nëna e babë. Dhe më qofë se dikush, I cili është I rinë islam, pyet tani, se ke në botën e zhvilluar ke raste që nëna dhe baba shikohen një herë në vit. Edhe me drejt të flasësh me një gjerman. Janë më të ftohtë ndaj prindër. Dhe ai nuk e njeh fen dhe thot, tani kam jetën time nëna dhe babaj. Po, neve përveç aspektit fetar shpjegojmë logikisht. Kush është prind, e din se sa sakrifica bëhen për atë fëmijë. Vile s'ka prinder, sa bëhen prinder e shkrin jetën për ato fëmijë. A mund të flasësh për nanën, sheq, që kura ngel shtatë zën me fëmin, e deri sa fëmija rritet, sa me shku nëna dhe I 100 vjeç, dhe fëmija tjetë 70 vjeç, ajo kujdeset si me që e fëmija 2 vjeç. Po tani, vla dhe motër të begatofti madhi zot, gjithë të sakrifica që ka bërë nëna dhe babaj që I fëmi të rritet, dhe gjithë ato knajsi që nuk I ka bërë vetëm për I këtyre fëmive, Tani, gjithë dim dalimin midis një çifti që janë martuar dhe s'kan bërë fëmijë dhe një çifti që janë martuar dhe kanë bërë fëmijë, se si ati çifti I kufizohen shumë liri dhe shumë knajsi që I kishte përpara, nuk I bëjnë më prej fëmisë. Ky fëmijë që I prish këto knajsi të prindërve dhe me pafajsinë e tij po rritet me përgodhjellët e këtyre prindërve, a mundet që ky fëmijë mos t'ia di fare gjithë ato sakrifica prindërore dhe kur rritet thotë ç'mduat mu nana dhe baba? Pra Zoti prandaj e kërkon se ku nuk ka njeri mas Zotit gjithësisë qenia supreme, nuk ka njeri në tokë që meriton më shumë respekt për shkak sakrificave të mëdha që ka bërë për fëmin. Prandaj, s'po themi ne gjë që nuk e kupton, janë gjëra që I kupton gjithë secili. As dum ti veprojmë, kjo është tjetër gjë. Po në qoftë se don bekimin e Zotit, gjenetin ta kesh afër, prandaj dhe tha drejt për drejti, pa ekuivok, pa pengesë, tha gjeneti është nën këmbët e nanës. Edhe mbaroj. Pra, ne, ndaj këtyre themeleve, nuk lëvizim. Sa do që ndryshon bota. Dhe, shko, nën tha, disa njërës e kanë me ngulm që ta blenë lopën tonë, të cilën baba e kalon amanet. Tha, nëna, sa e kanë kërku kërja? Tha, qmimin, qmimi ishte shumë I madhë. Tha, shite e birë, u kryo amaneti ati të devoshmi që e kalon. Pra, O Zot, ta kam lënë ty, shmimi shkoj, la ilahe illallah, shumë I lartë. Edhe e shesin, edhe bën shumë të pasur. Që si ndërlidhi, së ndjusi gjithësis gjërat. Edhe ato e therin dhe e prekin ato që kanë ndru jetë dhe I ngjallet. Në kohën e Musait, a.s. Ka ndodhë ngjallja atyre që kanë ndru jetë, ka ndodhë në kohën e Musait në këtë rast, Isai, a.s. apo Jezus që kanë ngjallë vdekurit, e vërtetuar me Bibël e me Kur'an. Wa uhjil mauta bi idhnila, ka dhënë Kurani në gjuhën e Isait, dhe unë I ngjall të vdekurit me lejen e Zotit gjithësis. Jo unë, Zoti madh ma ka dhënë këtë fuqi, ndarja dhe kuptimi. Se më qëfë se s'kuptojmë kush ja dha, lartësojmë njeriu. A ishte pejgamberi Zotit, wa uhjil mauta bi idhnila, tha unë I ngjall të vdekurit me lejen e Zotit gjithësis. Për çfarë I ngjall? Për çfarë? Për çfarë ndodhi kjo ngjarje? Për çfarë I ngjall Isai a.s. Por t'i tregu njerëzve që I madhi Zot do t'i ngjall ato që ndrojnë jetë. Do dalin njerëzit ditën e gjykimit. Jo thot unë zbesoj se kam parë, s'kam qenë kohën e Musait. Po mirë unë po të them nga I piku I që është e vdekur, si I ke gjallë 7 miliard njerëz Zot? Ajo piku I që e bën njeriun, se s'du të përmend terma shkencore tani, po jap konceptet. Ajo piku I që jemi kriju gjithë në mbarshë e nënave tona, a nuk ka qenë ajo e vdekur derisa u ngjall në vezore në nënës? Këto 7 miliard që janë sot që gjallërojnë tokë, miliarda që kanë kalu dhe miliarda që do vinë, a nuk është më ky Zoti Musait a.s. që I ka dhënë jetë? Dhe nga I vdekuri nxjerrim ngjallin dhe nga ngjalli e kalojmë të vdekur. Pika ujë që është e vdekur derisa të shkojnë në vezorin e nënës dhe të ngjallet dhe të bëhet fëmijë dhe të injektohet, ajo quhet e vdekur dhe u bëhet gjallë. Ky njeri që është I gjallë vjen ditë që vdes. E pse çuditë është ti po këtë e ke çdo gjallësi? Këtë e ke çdo gjallësi. Që kur do Zoti ajo bëhet e gjallë, kur do Zoti ka raste që bëhet ushqim. Si çfarë është kjo? Po mirë, edhe këtë e bën edhe pula e bën këtë. Nëse vezën ti e merr dhe don ta hash, ajo nuk bëhet e gjallë. Nëse e lën në afatin e saktuar, ajo del bëhet zog. Nga I vdekur I nxjerrim gjallin dhe nga kur bëhesh I gjallë, vjen koha që do vdesësh.
Ta janë ekzemplaritete, po ne i kemi bo si normale. Pse, kur s'na la neve me kuptu fëmin, s'na la leku pra. Kur s'na la neve me kuptu, s'na la në femrat. Kur s'na la neve me kuptu se kush e krijon në mënyrë kaq të madhërisht me fëmin bargën nënës, pozita dhe pushteti, smira dhe zilia, urrejtja dhe thashëdhemi. Kush na lan neve që s'po kuptojmë kush e krijoi këtë makro kaq të madh universale, që e kalojmë sikur s'po ndodha asgjë, sikur na e ka për borx dielli të na lindi në lindje, kur lind dielli dhe të na perëndoi, dhe të na bëj dritë dhe të na sillin nxehtësinë dhe të krijoi fotosintezën tek bimët. Ne na shbo sikur na e ka pasi madhi Zot për borx, nuk është kështu, kjo ka një amanet madh. Ne duhet ta kuptojmë, po kush na la mbrapa? Ne na la mbrapa pa dituria. Se ne u bëm dishëm vetëm për shejtan lloqë dhe nuk u bëm për besimin e i madhi Zot i qofshim atij fal. Mos nuk duhen hum këto gjëra. Edhe bëhet se bepseret Lopa fleti vdekur i tha, kush të ka vra? Tha djali i ri që desh të ma mori pasurin dhe desh mu martu pa drejtësish me vajzën time. Ky njeri u mirë, të qa ka një gjë tjetër? Thot po që i mirë nuk e cën njetë. Jam sa bestytni të mbrafshta. Po ishe njeri u mirë nuk e cën njetë. Po ishe i qikë shejtan të hapet rruga, nuk është këshu. A i që ecën si shejtan me a shtru, me i thonë, mere botën, mere gjithë botën, a i kur s'ka për qeni lumët. Pra nda i thotë, djetari ma thotë, në qofë se ke kuptu jetën dhe zemrën tënë dhe je i lumëtur, ti dhe i që su ndonë botën jeni isoj. Edhe i madhi Zotë, edhe ato që dyshun ke Musa ishte pejgambere, pa në mësy se shfar mund boj pejgamberi Zotit. Dari nuk du se do thire dhe zani, po është çudie madhe, do ngjalli dhe njeri të vdekurit. Dhe gjalli do të ngjalli të vdekurit. Kur të arri shkenca, e do jetë një nga sprovat më të madhe të njerëzimit. Isai a.s. i vërteti i ka ngjall në emrin e Zotit, kur sa i do të ngjalli në emrin për të bëzë Zot vetë, po nuk është tema jonë sot. Do është e mund të atrajtojmë një temë në konceptet të përgjithshme, se si gjërat janë një llojta, po marrin kundërshtrimin si mas asaj që doni madhi Zot të kuptojmë. Inshallah Zoti na jep xhenetin e rrugës jari xhenimit. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin.